kom provu, kom bo sfida kështu me vetën, kom provu mu kon vegan. Edhe? Për shembull, pa ta sfidu vetën 3 muj ditë full vegan, jo vegetarian, po vegan, as kës, as... U kon okej, pa ta dash me bo si test, vis me sfidu vetën, me Aja dole, ato do kjeta pak më tregu drejt e pa ta fillu për 1 muj. Edhe pa ta vazhdu 3 muj, se tani hina në loj. U kon një farë ndjenje e mirë kështu, mirë pa tani. Po e kom pa që trupi jam i okej, se varë të pi trupit, as një trup nuk është i njëjtë. E kom pa që trupi jam i okej me hongër dhe mish, po me kontrolu. Okej. Kështu që, po kam qef me... Une nuk kam qef me kon as vegane, as vegetariane, menoj që i krejt ka pak. Po, edhe unë që ashtu menoj, veç që do shta me testu qka është mu kon vegan, që adhin kur të flas me një vegan me kuptu qka po më thët, apo den... A je më shumë, tek rrethi jëtë shoqënia jote, a je pro shoqërisë të famshme, që janë të famshmit, apo i ke shoqëritë e tu, shoqërinë tënde të fëminisë? Kështëra, menoj fama Që kishe ndo qëto sene? I kam shoqërinë e fëminisë, unë menoj që fama është, përdisht me thonë, është, më nështë me pas ma shumë influencë, edhe njerës me pëlqyt ato që bënë, edhe i ki do njerës që influencën edhe motivohen prej teje, po për ndryshe për mu fama... Sa shoqëni e pastërt një shoqëri që janë gjithë të famshëm? Po që ajo për të me thonë, dhe fama për ndryshën njerës, po unë nuk menoj që du të me ndodha, jo unë për vete se kam problem, nuk është që unë jam diçka i famshëm, po njerës, ta unë që jam shumë famshëm, me menoj që du të me ndru. Tas pa dashje, kur t'kishëm influencë dhe kur shumë njerës vrapojnë paseje, ajo pa dashje në ashta i bën njerës me ndryshu, ka vdin ose mos më sill normal. E di që po arsyeton njerës, po a do duhej të ishin kështu edhe një sen tjetër. A jonë gjeloza, a ka gjelozi shumë? A jonë gjeloza njerës të famshëm? Po. Unë mendoj janë gjeloza që ata njerës që janë të famshëm, po nuk janë përmbushur, apo kupton? Unë menoj që kur t'jete i përmbushur me një pike dhe kur t'je konfident për që ato që e bën, të vizgëzohesh kur ta shë suksesin e dikujna. Edhe dush më gëzu. Se sa ma shumë njerë që ki afër që janë sukseshëm, o t'je ma i sukseshëm. Kështu që nuk du të me gjelozu, po du të me shty dikon për para, dhe se është edhe suksesi jëtë. Nësë unë e shty vlerën, ose suksesi jam, se vlera një ditë ka me thone aden ari që shtu, ose vlerën se më shty në mune dikon. Unë menoj në qatë energji që du të me një mund një jetërin me shty për para, e jo me gjelozu, abden ajo është. Se jetë abden që në gjithë ka, po dohet më konë mas pari njeri edhe me bo senet mira. Unë menoj nësë që ajo është energjia që më pëlqen me bo. Të famshmit tonë, viteve të fundit i kemi parë shumë në për reality show. A ke pas nëherë nëj kërkes? Po, kom pas para 2 vjetë, bile me patë më diskutu para një 2 vjetë, është një Shqipni kështë me shku në fetë që përshkojnë Big Brother. Unë për vete nuk im koni gatshëm, edhe... Më thënë, ke pasur ftes nga Big Brother Albania? Po, nuk e kom një vetën kështu që jam i gatshëm për qëse formate, që atë ko. Edhe...